Kthyer do flasim për këtë temë dhe kam kënaqësi të kem avokatin Gentian Romano. Avokat, mirëmëngjes. Kënaqësi të kem të ditë fundit vitit në të transmetimin fundit për këtë vit në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë. Avokat, çfarë ndodhi dje? Vendimi i GJKK-s ka hapësire për interpretime që janë shumëta. Po i marrim rap. Komunikimi, mbikëqyrja policore. A mund të komunikoj Berisha në Facebook? Se ai ka bërë një status për shumë në Facebook për njëherë pas vendimit. A quen këto shkelje? Ky vendim, zbatimi ti, mënyra se si do të cilët, apo se si do të interpretohet nga juristët, e mënyra se si do të vijoj në përditshmërin e ti, Zoti Berisha, do t'jetë një precedent shumë i rëndësishëm për rastet e ardhshme. Pra, nuk ka? Jo, nuk ka. Asnjë? Asnjë. Asnjë pendalim komunikimi? Nuk ka. Me mbikëqyrje policore, po? Atëherë, këto janë rastet tipike. Shi, rastja tipik është pjesa e komunikimit në Facebook. Pra, dalja në Facebook e Zotit Berisha ose postimi në Facebook, a përbën, a do të quhet apo jo komunikim. Kështu që kjo do t'i takoj prokurorisë dhe gjykatës, më pas që të bëjnë interpretime në qovë se do të ketë kërkesa të ardhshme nga anë e prokurorisë, ashtu si shbëri për zëvëndësimin e masës sigurimit nga detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, tashmë në arrest në shtëpi. Personalisht, në vlerësimin tim, unë jam kundër ashpërsimit të kësaj mase, pasi edhe pse është e parashikuar në ligj kur nuk zbatohen detyrimet e një vendimi gjyqësor, unë mendoj që masa e sigurimit ashpërsohen vetëm kur ka shkaqe ligjore që tregojnë se janë rënduar akuzat ose është rënduar ose është vërtetuar përfshirja në akuzat. Po mos që zbatimi i masës parë, në rastin konkret, ky është mendimi im, është unë jam kundër kësaj mënyre se si është operuar nga ana e SPAK, por duke qenë se kishim të bënim me një përplasje idesh, le të themi, nga Zoti Berisha, i cili nuk pranonte në formën e ligjshmërisë që ky vendim i dhën nga ana e gjykatës është i kërkuar nga prokuroria dhe e dhën nga gjykata, është i gabuar, pra nuk përmbush detyrimet ligjore, dhe duke qenë se gjykata së bashku me prokurorin e konsideronin të drejt, dhe faktin që nuk u zbatua nga ana e Zotit Berisha, është marrë ose është paraqitur si një sfid kundër drejtësisë re, ose kundër institucioneve të reja, si që është SPAK-u dhe GJKK-ja. Pra pikërisht, kjo ka qenë arsyeja që është ashpërsuar masa. Por, në thelb, ligji ka ashpërsimin e masës për shkak të nevojave të hetimit. Pra, në qovë se Zoti Berisha nuk ka në caktimin e parë, ose në masën e parë që është dhënë, janë marë parasysh kriteret që nuk përbën rrezikshmëri shoqërore të lartë, nuk mund të ndikoj tek provat, apo edhe nuk ka rrezikun e largimit. Të treja këto kritere që është për caktimin e masës, për përsërin nuk janë shruajtur. Pra, qasja e ligjit në rastin konkret ka të bëjë gjithmonë me ndryshimin e këtyre kushteve, pra jo domosdoshmërisht me zbatimin apo jo të vendimit nga ana e Zotit Berisha. Kështu që personalisht unë e konsideroj ndryshe. E kuptoj. Pra mendoj ndryshe nga gjykata. Avokat, ndalim pak. Për mos dal, më fal, për mos dal ke pjesa tjetër që është një vepër penale e cila ka ndodhur shumë kohë më përpara, ku do të shikohen shumë element nga ana e gjykatës dhe e prokurorisë, por që në asnjë rast ose në pak raste, le të themi, ka ndodhur që të kemi masa sigurimi të ashpra ose masa shtrënguese. Për një vepër që ka ndodhur kaq larg në kohë. Për një vepër e cila ka ndodhur shumë kohë më përpara dhe e cila i ka dhënë ato efektet e tyre, kështu që unë mendoja, unë do të isha dakord që të kemi një hetim nga ana e prokurorisë, edhe pse përsëri kam atë mendimin tjetër që të hetosh vendimmarrjen e qeverisë, e cila nuk është bërë vetëm nga një individ, por sepse qeveria përbëhet nga 18, 19 apo 20 ministra, i cili ka qenë një vendim kolegjal, pra si Zoti Berisha duhet ishin edhe tjerët në ndjekjen penale, pra jo vetëm Zoti Berisha, do të thotë që të marrësh këto lloj masa për vepra që kanë ndodhur në kohë më parshme, përbën personalisht për mua, do të thënë, nuk ka patur precedent të tillë
në të mëparshëm. Kështu që ndryshimi i kësaj mënyre të hetuari nga ana e prokurorisë dhe të gjykuari nga ana e gjykatës po ndryshon edhe gjithë precedentet e mëparshëm që ka marrë më para drejtësia. Avokat, në të komunikimin ju thatë që në mendimin tuaj dhe në atë që ju mendoni, duke interpretuar dhe dispozitat e kodit, komunikimi nëpërmjet rrjeteve sociale, një postim nuk është shkelje, sipas jush. Po postimi në vlerësimin tim, në vlerësimin tim, është postimi nuk do të thotë që ti ke komunikuar me tjerët. Thjesht ke shprehur një mendim tëndin, të cilin e ke hedhur në rrjet social. Domethënë, se ke ndjekës, nuk do të thotë që do të komunikosh. Fakti më pas, domethënë që ka mund të ketë komunikime apo mund mos ketë komunikime, është një mënyrë e cila do të interpretohet gjithsesi nga nga juristët. Nga prokurorët, nga qyshtarët. Fati, ndalimi i komunikimit. Nëse dikush shkon në banesën e Zotit Berisha, jo deputet, sepse deputetet, mos qofshë i gabuar, ka një përjashtim, pa që mund shkojnë të takojnë edhe personet e burgosur në Përburgje. Një person i afërm, jo pjesë e rrethit ngushtë familjar, shkon të takon se li Berishën. Tani, dënohet Berisha apo personi që shkon? Personi që shkon nuk ka kufizim për të atakuar Sali Berishën, qoftë edhe në banesën e ti. Në qoftë se ka kufizim që njeri mos të hynë në banesën e Sali Berishës, atëre duhet lejo... Jo, nuk ka kufizim, pak të nuk e pa dispozitivin. Exakt. Pra, me atë që lexuam, nuk ka kufizim zonja e Zotit Berishës. Zonja e Berishës, po. Ty vini një afër një saj. Që ti shkoj një afër një saj. Ose një mikesh. Pra, do të ketë... Ka një... Ka një konfuzion, le të themi, ka. Tashi nuk mbyllet dera. Po dhe po them. Pra, kjo është ideja, domethënë, e gjitha që nuk është zgjidhur drejt gjithë kjo situatë, domethënë. Nuk është zgjidhur drejt, domethënë, ka patur një nxitim nga të gjitha palët për ta bërë këtë gjë dhe nuk është zgjidhur drejt, domethënë, ka lënë ato boshllëqet, ka lënë ato ka vënë kufizim, po kufizimi është vetëm për Zotin Berisha. Nuk ka kufizim për zonjën Berisha. Pra nëse dikush me logjik për ta bërë sa më thjesht, nëse dikush vjen një afër fëmijët, nëse do shkojnë në shtëpi për të takuar nënën, do të takojnë nënën. Jo, Zotin Berisha, pra Zoti Berisha duhet të mbyllë dorë. Se di, nuk e di. Aty nuk ka mbikëqyrje brenda shtëpisë, ka mbikëqyrje jashtë shtëpisë. Pra nuk e di se çfarë ndodh brenda shtëpisë, po fëmijët nuk mund të ndalohen për të takuar nënën e tyre. Ose një afër, ose një mikesh mund shkojnë në shtëpi. Nuk ka kufizim për tjerët, ka kufizim vetëm për Zotin Berisha. Po si mund bëhet kjo ndarje? Ai hyn në shtëpi. Se di, këtë e di spaku me GJK-n. Është përgjithësisht është precedent shumë interesant. Këtë e di spaku me GJK-n. Në kazus që mund të merren studime nga studentët e spaku me GJK-n këtë. Ata që kanë vendosur se mënyrën dhe se si do zbatohet. A duhet të ketë një udhëzim besoj nga spaku sepse aty ngarkohen. Do dali atëherë. Ne kemi lexuar vetëm shkurtimin e vendimit. Po. Pra, atë që ka dalë që është bërë zyrtare. Ne nuk dim se cili është arsyetimi i gjykatës pikërisht për këtë ndalimin. Pra gjykata në arsyetimin e vendimit mund të japi 3 ose 4 orientime se si do të zbatohet vendimi. Dhe ka mendimin që duke qenë se tashmë ky vendim u bë po bëhet objekt i diskutimeve në shumë studio, jo vetëm në studion ton, pa diskutim që gjykata do të shikoj dhe do të japi atë, do të ketë qasjen e vet lidhur me se si do të zbatohet ky vendim nga ana e Zotit Berisha. Avokat, një miku joni përbashkët, kolegu jonë gazetar Albi Xhunga, të cilin përshëndesim dhe urojmë të shkuara, se ka pasur një problem të vogël shëndetësor, shkruan. Edhe Totorina i merrte vendimet në mënyrë kolegjiale, edhe ai kishte një kupol dhe mblidheshin e diskutonin për vendimet që merrnin. A e përjashton ky fakt përgjegjësinë penale? Është vendimarrje e përbashkët. A bëhet fjalë për atë që thatë ju për këshillin e ministrëve? Po, ky nuk është një vendim i kryeministrit, ky është një vendim i këshillit të ministrave. Pra nuk ka votuar vetëm Sali Berisha, kanë votuar të gjithë ministrat ose të gjithë. Me logjikën që thotë Albi, pra edhe Rina nuk i merrte vetë vendimet, ishte kupolë që vendoste. Tashi po flasim për dy gjëra të ndryshme, ti themi Albit, domethënë nuk po flasim për këshill mafios, po flasim për këshill ministrash. Kështu që vendimi i Këshillit të Ministrave është i rregulluar me ligj. Vendimet e Totorinës nuk ishin të rregulluara me ligj. Besoj, morë përgjigje. Ndërkohë, avokat, zvaritja në kohë është do të parat herë që unë dal kundër mendimit të Albit. Okej. Avokat, zvaritja nga e martë ku caktua masa deri ditën e djeshme. Kërkesat e her pasershme të avokatëve për përshtuarën, përshtime gjykatës, no, qëndrojnë si pasysh kërkesat? Po, pa tjetër. Duhet kishtë të ndërrejtjen zonja gjoka me gjithë? Jo, nuk e gjykon zonja gjoka. Ajo vetë personalisht. Jo, nuk ka të bëj, nuk ka të bëj farë, nuk ka të bëj farë.
Në qoftë se një gjyqtar e konsideron veten që është i përshtatshëm për ta kryer detyrën dhe nuk është në papajtueshmëri me ligjin, atëherë e kryen detyrën. Ashtu siç e ka kryer detyrën më parë edhe vet Zoti Berisha për shkak të funksioneve që ka patur dhe vendimarrjeve që ai ka marrë, qoftë edhe ato që pretendojnë media për vendimarrjet që ka marrë kundër zonjës Gjoka. Por në vlerësimin tim unë nuk e konsideroj në papajtueshmëri zonjën Gjoka. Nuk është. Jo. Pra Jo, është në rregull. Ose me ligjërisht është në rregull për ta gjykuar ç'është. Po pse mendoni që avokatët kanë këmbgulën kaj shumë? Tre herë këto tre kërkesa. Avokatët kanë bindjet e tyre, kanë mendimin e tyre mbi gjyqtarin apo gjyqtaren që e shqyrton çështjen dhe mbi bazën e kësaj bindje paraqesin dhe kërkesat. Fatmirësisht nuk është e njëjta gjyqtare që gjykon kërkesën për jashtimin e trupës gjyqësore, është një gjykat tjetër le të themi ose një gjyqtar, një trup gjyqësore tjetër, e cila konstaton që nuk ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë për kryerjen e detyrës. Ky vendim bëhet pjesë edhe e vendimit të ankimit le të themi në gjykatën e apelit, e cila mund ta shqyrtojë në tërësi të dyja bashkë, domethënë edhe kërkesën për edhe ankimin kundër vendimit për ashpërsimin e masës sigurimi, zëvendësimin e masës sigurimit, edhe kërkesën për kundër vendimit rrëzimit kërkesës, ankimit për rrëzimin e kërkesës për përjashtimin e gjyqtarit. Pra, avokat, për ta mbyllur kapitullin Berisha, ndalem pak dhe tek një analizë e vitit. Për ju thonë që për këtë vendim, me kërkesën e saj, SPAK-u dhe GKKO-ja, marrin notë ngelse? Në vlerësimin tim, për Zotin Berisha, duhet kishte vetëm hetim, pra, paga e prokurorisë, sepse prokuroria është pagë, pavarësisht se është një institucion i cili formon një akuzë, për shkak të rrethanave të cilat i ka konstatuar në masën e parë, pra kushteve dhe kritereve. Dhe për shkak të faktit që është një vepër e cila ka ndodhur shumë kohë më përpara, nuk ishte rasti për të kërkuar as masën e sigurimit të as ndalimin e përdosur. As detyrimin për të paraqitur në policinë gjyqësore, as detyrimin për të paraqitur. As për Zotin Berisha, shiko. Ne duhet jemi korrekt në atë që themi. Pra nuk duhet të qëndrojmë ndryshe njëri të rast apo rastit tjetër. Në qoftë se koherenca ime ka qenë gjithmonë që unë jam kundër masës sigurimit, sepse bëhet fjala për njerëz politikisht kanë dhënë vendit, edhe i kanë marrë ndoshta. Pa diskutim, janë gjëra që do të shqyrtohen nga ana e prokurorisë, por në rastin konkret nuk kishim përpara vendosjes së një masë sigurimi, pra paraqitjes kërkesës nga ana e SPAK. SPAK-u e kam thënë shumë herë që është shumë indikuar nga ana e presionit mediatik, publik, gjithashtu edhe politik dhe atit ndërkombëtar. Dhe për shkak të këtij ndikimi nuk e kryen dot funksionin e tij lirshëm, le të themi, ose nuk e kryen dot pa patur parasysh faktin që në për një vendimmarrje, nëse nuk caktohet një masë sigurimi e butë apo e ashpër, shtrënguese apo ndaluese, atëre nga media në përgjithësi do të vlonte diskutimi që përse nuk u vendos masë sigurimit kundër Zotit Berisha. Pra, kjo lloj qasje që është që ekziston në opinionin publik, mediatik, politik dhe ndërkombëtar e bën SPAK-un që të ketë këto ndikime për të caktuar masat dhe për të dhënë atë impaktin që shikoj sepse nga ana jon po punohet. Nuk është kjo puna. Puna është hajde të konstatojmë që ka një vepër penale nga ana e Zotit Berisha, edhe pse me ligj është e përcaktuar që vendimarrjet e Këshillit Ministrave është një gjykatë kompetente që i shqyrton. Pra nuk po s'mund të jetë prokuroria kurrë kurrës. S'mund të jetë prokuroria. Pra, nëse kemi kundërshtime kundër vendimarrjeve të qeverisë, ja ku e kemi gjykatën kushtetuese, ja ku e kemi edhe gjykatën administrative. Asnjë palë nuk është çuar që të bëj ta kontestoj administrativisht ose ta çoj në gjykatë kushtetuese për papajtueshmëri me ligjin. Doli sot SPAK-u, okay, kanë dhe ata prirjen e tyre për ta diskutuar sepse ndoshta nga ky vendim është favorizuar vetëm një palë dhe nuk kanë përfituar qytetar të tjerë, pra ky është diskutimi, domethënë. A është bënë në fund, ligj... sepse nëse ligji del, nuk mund të përfitojë vetëm dhëndri kryeministrit, por duhet të përfitojnë edhe shumë dhëndur të tjerë që nuk janë të kryeministrit. Pra kjo është qasja e ligjit, domethënë. Pra nëse ka shumë
palë të tjera që kanë përfituar nga ky ligj, atëherë kjo duhet përdoret nga ana e mbrojtjes, pra që nuk është vetëm, nuk është bërë vetëm për këtë rast, por ka pasur edhe shumë tjerë. Dhe shumë të tjerë, domethënë sepse ky është një element shumë i rëndësishëm i ligjshmërisë së vendimarrjeve të qeverisë. Pra se nëse ka përfituar vetëm njëri dhëndër dhe nuk kanë përfituar dhëndërët e tjerë, atëherë këtu kemi diskutim, por ky gjithmonë duhet të jetë diskutim vetëm për vendimarrjen e fundit të gjykatës, sepse në këtë lloj forme, nëse do ta kalojë gjykata këtë procedurë që po ndjek prokuroria, atëherë çfarë do ta ndaloj nesër prokurorin që thotë që ky vendim gjykate që ka marrë gjykata shkallës së parë Kavaj, gjykata shkallës së parë Edursit, apo gjykata shkallës së parë Kurbin, nuk është në, është në kundërshtim me ligjin, edhe pse ka kaluar hallkat e tjera të gjyqësorit apo që ka marrë formë prepra, nuk e ndalon dot më asgjë. Ok, avokat, praktikisht, praktikisht dalim ke një koment që ka bërë kryetari i qeverisë, që thot që nuk duhet që të bëhemi republik prokuroria. Ok, tu jemi dhe kort. Por, avokat, si pas jush, ndjes, se ka shumë virozë dhe vërdalë dhe edhe për kollën, për gjithë e rishikues dhe avokat. Mendonin që gjithë kjo historia dhe kjo kalvari i proceset Berishës do të vijoj gjatë? Berisha nuk është Zoti Berisha, ju kërkoj ndjesë. Po, Zoti Berisha. Zoti Berisha nuk është një çështje që mund të kalohet kollaj. Ne po flasim për 30 vite histori, 32 vite, 33 vite histori me mirë dhe të qetë të demokracisë shqiptare, i cili ka qenë shumë prezent në aktiv, le të themi, në jetën politike. Ka qenë president i Republikës së Shqipërisë, ka qenë kryeministër në dy mandate, është lideri i opozitës pavarësisht për shkak të proceseve që po ndërmerren aktualisht për sa i përket kryesimit të Partisë Demokratike, po që në mendimin tim dhe në vlerësimin tim të shprehur edhe mediatikisht, për mua kryetar i Partisë Demokratike është Sali Berisha. Do të pyesë për vendimin e gjykatës, gjykatës lartë, do të pyesë pak. Ankimet e tjera, domethënë që janë bërë kashi kësaj çështje, nuk duhet gjykoheshin ose më saktë duhet të rrëzoheshin nga gjykata, që nga gjykata arriti. Vendimi i gjykatës së lartë e rikthen në apel, duke thënë që apeli kishte mundësi. Po patjetër, e ka mundësinë, e ka mundësinë. Le të themi, një vendimmarrje e organeve ose e OJF-s, le të themi, nuk kanë frikë pse nuk e bën gjykata, pse nuk e bëri apeli, se kuptoj. Po tash unë nuk mund të futem dot në mendjen e gjyqtarëve, po unë po të isha gjyqtari do ta rrëzoja që në shkallë të parë atë ankimin që është bërë nga pjesa tjetër. Nga pjesa do të bashkë. Pjesa tjetër. Vendimi ose vendimi që depozitohet në gjykatën e cila është kompetente për shqyrtimin e vendimarrjeve të organeve të partisë është i pa ankimueshëm. Edhe në qoftë se ka ndërhyrje kryesore, dytësore, apo çfarë do lloj ndërhyrje tjetër. Këtë nuk e themi neve, këtë e thot ligji. Lejohet ankim vetëm kundër vendimit i cili rrëzohet, pra nuk pranon vendimarrjen e kuvendit të subjektit politik, ai është i ankimueshëm, por nëse pranohet, është i detyrueshëm për të regjistruar. Pjesa tjetër e kuvendit që nuk është dakord apo subjektet e tjera brenda partisë, të cilët legjitimohen për ta ankimuar, nuk bëjnë ankim, por bëjnë kundërshtimin e këtij vendimit në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm. Pra, që këtu ka filluar gabim kjo gjë. Fakti që u lejua nga ana e gjykatës që të bëhej ky ankimi, solli gjithë këtë histori, le të themi, e cila nuk lejon më vendimin fillestar, pra vendimin e kuvendit, që të regjistrohet në statutin e partive. Avokat, në fund, jemi në 5-6 minutave fundit, 2023, si ka qenë ky për drejtësinë shqiptare? Për çfarë do mbahet më në 2023? Përveç diskutim, pa dyshim përveç ngjarjes djeshme. Shiko, atëherë që të flasim edhe pak në kuadër të përgjithshëm, ishte viti i kthesës edhe për SPAK-un gjatë vitit 2023. Për mirë apo për... Po, për mirë, pa diskutim. No. Edhe pse keni kritika shumë, ne kemi, thone... ne nuk kemi kritika që ta sqarojmë këtë. Ne nuk kemi kritika sepse SPAK-u po punon. Ne kemi kritikën për mënyrën se si punon. Pra, ne nuk themi që mos të hetoj. Ai duhet të domosdoshmërisht duhet të hetoj, por duhet të mirë. Për atë është krijuar, por duhet të mbajë një standard i cili duhet të jetë i pëlqyeshëm nga të gjithë faktorët. Pra, jo vetëm për SPAK-un, por edhe për të gjithë faktorët e tjerë që e ndjekin
dinamikën e hetimit që bëhet nga kjo strukturë. Por megjithatë ishte viti i kthesës. Ky ka qenë viti i kthesës, pra. SPAK-u normalisht edhe me konturimin e plot të BKH-s, edhe me konturimin e plot edhe përmbushjen e strukturës që kishte me formulimin e plot të plotësimin e ekipit organikës, ka filluar të funksionoj me hapat shpejt dhe me hapa shumë të rëndësishëm. Pa diskutim që ne i urojmë që të ketë suksese në punën e vetë, ne nuk duam që SPAK-u të dështoj, për kundrazi ne duam që SPAK-u të funksionoj. Edhe kritikat bëjmë për të mirën. Pa diskutim gjithmonë për të mirë, sepse kritika e shëndosh punën e bën edhe më të mirë. A mendon që ka reflektuar SPAK-u nga kritika që bën? Pa diskutim që po. Ka reflektuar pa shumë një rast. Pa diskutim që po. Po ke shumë raste. Ka. Jo vetëm një. Okay, ke shumë raste. Thone, pra, një gjë që ju e keni artikuluar ose ke lekut tuaj ose diku tjetër dhe SPAK ka dëshuar. Ne jemi në përballje përditshme me SPAK-un kështu. Ne jemi kundër qëndrimit që ka SPAK-u lidhur me arrestimin dhe vendosjen në Burg. Pra Burg, jo. Pra kjo qasje duhet të ndryshojë në mënyrë të menjëhershme. Pra 2024 duhet të jetë faqja e dytë e SPAK-ut kur ta ketë. Domethënë të hetoj, të konstatoj veprat penale, t'i dërgoj ato në gjykatë dhe t'jetë gjykata ajo që vendos që a është e drejt, apo nuk është e drejt akuza që paraqet SPAK-u. Jo vetëm SPAK-u, por çdo prokurori. Burgu është për kriminalet, nuk është për jakat e bardha. Jakat e bardha e meritojnë burgun mbasi ta vendosë gjykata. Qofse gjykata konstaton që ka shkelje dhe ky shkelje është e rënd, atëherë duhet të dënohen dhe vendos gjykata se cila është masa e dënimit dhe sepse duhet të ketë diferencë për atë që ka bërë një krim. Jo, është ndryshe, sepse pikërisht qëndron tek ose qytetari i vendit sepse qëndron tek dikush që ka vjedhur tek qasja e rrezikshmërisë së personit. Nëse do të qëndrojmë bisedës më parshme, zoti Berisha nuk ka asnjë rrezikshmërie, as për të larguar, as për të prishur provat, aty vetëm prova që nuk ka për të prishur aty. Tu bashkon se s'ka. As për të kryer një vepër tjetër penale nga ato që pretendon ligji. Kështu që në qoftë se do të ishim përpara këtij rasti, atëherë nuk qëndron. Masat shtrënguese që janë kërkuar nga ana e prokurorisë dhe dhënë nga ana e gjykatës. Dhe përfundimisht fare i urojmë gjithë shqiptarëve ta gëzojnë 2024-ën, ta gëzojë edhe SPAK-u 2024-ën dhe vitin e ardhshëm edhe me më shumë suksese. Avokat, shumë faleminderit. Kënaqësi gjithmonë të kem studio. Aq më shumë dhe unë të uroj një 2024 sa më të mbar.